Vlasim tani për sportin ku Shqipëria ditën e sotme në Elbasan Arena mundi në vllazërorën pikërisht të skuadrën e Kosovës me rezultatin 2-1 ishin kuqezind që shënuan dy golat parët me Balaj dhe Uzuni për para se Murishi të ngushtonte diferencën. Do të lidhemi tani pikërisht në një lidhje të drejtë për drejtë me Elbasan Arena aty ku ndodhet producenti i sportit në A2 CNN Erald Kodheli. Erald, përshëndetje, një fitore pra në vllazërorën me Kosovën, por në një misore ku pikërisht ashtu siç tha dhe Reja, ishte një misore ku do të promovoheshin të rinjtë e kombëtares. Aja arriti qëllimit ky objektiv që i kishte vënë vetes Edi Reja? Ja, arriti qëllimit pa dyshim Andi, sepse u provuan shumë lojtarë, ju dha mundësia për të luajtur titullar Çepeles, një prej talentëve të Shqipërisë, vetëm 17 vjeçar, titullar në mbrojtje dhe mbi të gjitha u përball me një lojtar me vlerë 20 milionë euro si Murishi, pavarësisht se i shkaktoi penalltin. Paraqitja e këtij djaloshi shumë të talentuar i cili është rritur te Interi ka qenë mjaft pozitive. Gjithashtu Selahi ka dhënë sinjale pozitive madje duke asistuar edhe në rastin e golit të dytë të Uzunit, por mbi të gjitha Myrto Uzuni ishte lojtari që shkëlqeu për Shqipërinë në këtë takim, asistoi në rastin e golit të parë të shënuar nga Bekim Balaj në minutën e 31 dhe më pas shënoi edhe vetë golin e parë me përfaqësuesen shqiptare. U aktivizua Hoxhallari, i cili ishte një zgjedhje emergjence për shkak të mungesave që ka kombëtarja shqiptare e futbollit, edhe Hoxhallari dha sinjale pozitive, për Dokun ishte debutimi me kombëtaren shqiptare. Në përgjithësi u arrit ai që ishte qëllimi i trajnerit Edi Reja, edhe sepse u testua gjithashtu edhe skema e re 4-3-1-2 reshtimi i cili mund të përdoret edhe për dy ndeshjet e fundit në grupin e Ligës së Kombeve. Le të ndalemi pak Erald, pikërisht ashtu siç tha dhe ju, ishte Myrto Uzuni, njeriu që bëri diferencën në këtë ndeshje. Një performancë e tij e lojtarit të Ferencvaros që e ka vënë vështirësi edhe Edi Rejën tashmë. Myrto Uzuni prej koshe ka kërkuar një vend në formacionin titullar, ka pritur rastin e tij, nuk ka zhgënjur në ato momente kur trajneri Edi Reja e ka aktivizuar nga stoli në ato pak minuta, por mbi të gjitha lajmi pozitiv është se Uzuni ka ardhur në një formë të jashtëzakonshme, u aktivizua vetëm pak minuta në Champions League përballë Juventusit, ishte debutimi i tij në turneun më të rëndësishëm ndërkombëtar në Europë. Edhe aty bëri një paraqitje mjaft të mirë, madje u vlerësua edhe me notën më të lartë pavarësisht se luajti pak minuta. Këtë formë të jashtëzakonshme e tregoi tashmë edhe në kombëtarin shqiptar dhe është një alternativë shumë e mirë për një Shqipëri e cila ka detyrimin që të fitojë dy ndeshjet e fundit në Ligën e Kombeve për të siguruar. Shpresa është që të renditemi në vendin e parë dhe Uzuni padyshim që do të jetë një armë më tepër, ashtu sikurse edhe Bekim Balaj, i cili u paraqit mjaft mirë, është Sokol Cikalleshi i gatshëm. Taulan Seferi, alternativa ka shumë, tashmë Shqipëria duhet fitojë në fushën e lojës. Erald, duket se Eduardo Reja, trajneri i kombëtares, ka shuar përfundimisht debatin për çështjen e shiritit të kapitenit, ku edhe sot foli në konferencë për shtyp, kur deklaroi se në fakt shiriti është i Etrit Berishës. E ka deklaruar prej muajit tetor në fakt të trajneri Reja që kapiteni i vërtet i skuadrës është Etrit Berisha, por kapiteni në fush i kombëtares shqiptare është El Seid Hysaj. Në ndeshjen e sotme nuk u kuptua realisht në qoftë se kapiten do të mbetet Berisha apo shiriti do të kalojë sërish te Hysaj, sepse në momentin kur El Seid Hysaj u aktivizua në minutën e 46, pra sapo nisi pjesa e dytë e lojës, Etrit Berisha i la vendin në port portierit të Partizanit dhe kapitenit të Partizanit Alban Hoxha, por sinjali pozitiv është që ndoshta nuk ka më ri, edhe për faktin se me njëherë sa po hyri në fush, El Seid Hysaj u gradua kapiten, luajti ai gjatë gjithë pjesës së dytë të kësaj vllazërore me Kosovën me shiritin në krah, situata ndoshta është zgjidhur, edhe me Berishën kam patur mundësi që të flas personalisht rreth kësaj çështje me njëherë pas ndeshjes këtu në Elbasan dhe Berisha tha që nuk ka asnjë lloj problemi brenda ekipit, ishte thjesht një moment kur edhe Berisha vet nuk e dinte që Hysaj nuk do të luante, që ai do të ishte kapiten. Pyetja e fundit, Erald, a ka ndonjë element që spikati në ditën e sotme që përfundimisht çimenton pra vendin në kombëtare dhe do ta shohim edhe në dy ndeshjet e radhës zyrtare?
kjo mbetet për të zgjidhur, sidomos nga trajneri Edi Rea, mbetet për të zgjidhur nga skemat e lojës, mungesat e bëjnë të detyrueshme që trajneri ti aktivizoi të gjithë këta futbolist, por mendoj që Qazim Laçi, në qofë se nuk ka qenë në pritshmërit në ndeshjet e kaluara, ka zhvilluar një ndeshje mjaftë mirë, ka luftuar shumë, mendoj që e ka zvëndsuar në mënyrë më të mirë Amir Abrashin, i cili u la pushim pikërisht për këto dy ndeshje, gjithashtu Çepele, cilësohet si e ardhme e mbrojtjes kuqezi për krah Marash Kumbullës, edhe pse aty ka lojtar shumë cilësor dhe titullar, siç janë Ismaili apo Gjimshiti, Selahi bëri një paraqitje edhe ai mjaft të mirë. Gjithashtu nuk duhet të harrojmë se Shqipëria ka një alternativë tjetër për sulmin që quhet Emanuele Ndoi. Të gjithë specialistët pranë kombëtares shqiptare të futbollit e kanë vlerësuar paraqitjet e Ndoi, është Armando Broja. I kam vlerësuar paraqitjet e Brojës, të paktën në ato ndeshje ku ka luajtur, edhe sepse një sulmues në një moshë aq të vogël që shfaqet më një herë përpara portës dhe tregon personalitet përballë mbrojtjeve kundërshtare dhe lojtarëve me shumë eksperiencë, edhe ai ka shanse shumë të mira dhe premton shumë për të ardhmen e kësaj kombëtare, por edhe Ndoi, meqense e përmenda, është një mesfushor i cili ka bërë shumë mirë në kampionatin italian dhe Shqipëria ka alternativa. Shpresojmë që situata e Covid të mos na ndikojë në këtë mënyrë në të ardhmen, sepse duhet ta theksojmë mandi pa dyshim që Shqipëria, ashtu si edhe përfaqësuesja e Kosovës, janë dy prej ekipeve europiane më të prekura nga situata pandemike në Europë, sepse për fatin tonë të mirë, por edhe të keq njëkohësisht, pjesa më e madhe e futbollistëve, për mos të thënë të gjithë futbollistët, aktivizohen në ligat e ndryshme dhe të mëdha europiane, dhe shumë shtete kanë marrë masa kufizuese duke mos i lejuar futbollistët që të bashkohen kombëtareve. Ky është një problem vete, por besoj që do të zgjidhet të paktën edhe në kuadër të edicionit të ardhshëm. Mirë, Erald, falenderoj për të rejat më të fundit, ishte producenti sportin në A2 CNN, Erald Kodheli.